Përshëndetje. Ditë të mbarë. Muaj të mbarë. Juroj, me qenë se është ditë e diellit, ku na jep mundësinë, kohën. Vallë, kjo ditë çfarë na mëson? Dhe kur ndodhen planetet, dhe mundësitë dhe shenjat që kanë bëjnë. Kemi një ndikim shumë mirë se ka të bëjnë shumë me diellin në peshk, hëna në luan, Mërkuri në peshk, Afrodita në peshk, Marsi në ujor, Jupiteri në gafore, Saturni në dash, Neptuni gjithashtu, e kështu me radhë. Këto planete bëjnë një tërkëndësh me njëri tjetrin, me ndikime që kanë të bëjnë me këto sapo thash, me hënën, bëjnë me Mërkurin, Jupiteri bën me Afroditën dhe jep një ngjyrë të larmishme dhe të ëmbël për vazhdimsinë e këtij muaji. Edhe pse është muaji i qetësive përpara stuhisë dhe i kohës së ndryshimit madh. Momentet dhe periudha që ndodhin fenomenet kanë një ndikim mjaft të madh në anën e tyre, por ana tjetër duket se na jep mundësinë dhe kohën e duhur për të bërë ndryshimin e madh. Në çështjet që lidhen me ekonominë, stabilizimin, ndryshimin dhe marrjen e vendimeve është momenti më i mirë i mundshëm. Para se të fillojmë bashkimin e kësaj dite, unë ju kujtoj edhe një herë për ju që interesoni për bashkimet detajuara